Genta i smajli, dhe partneri saj, Turk Usta. U bën prender për hir të parë me datë 21 janar. Këngëtarja solli në jetë 2001, një djalë dhe një vajzë. Të cilët i kanë quajtur Ivy Blue dhe Icon. Se a fund me familia kanë pozuar së bashko për kopertinën e revistës e një orë Global Woman. E Genta dhe Usta shtjen me binjakët e tyre në krah. Genta është treguar shumë diskrete pas pritjes e ëmbël dhe ka publikuar shumë rrallë foto pranë bushave. Mati kjo është fotoja e tyre parë familjare publike.